qështenjat që piqen mbi një zjarr të hapur, tinglojnë si skena perfekte nga filmat e festave, por shumë njerëz pyesin nëse i avlen t'i bëjnë ato edhe nëse janë mjaftëshishme dhe ushqyese për të justifikuar gjithë përpjekjen. Ato janë të pasura me antioksidante dhe minerale. Përveç kësaj, ato vlerësohen për shkatësinë e tyre në kuzhinë. Ato mund të përdoren në gatime të ëmbla dhe të shishme, ose thjesht të hahen vetë, shpjegon dietologja Barbara Kamp. Ndryshe nga arrat e tjera, gështenjat kanë shumë më shumë ujë dhe shumë pak yndyrë, thot Liz Applegate nga Universiteti i Kalifornisë Davis. Duke marë parasysh këtë, gështenja gjithashtu ka një përqindje më të vogël të proteinave. Gështenjat përbëhen kryesisht nga karbohidratet, për shkak se karbohidratet kanë më pak kalori për gram sesa yndyrat, 4 kalori kundrejt 9 kalorive. Gështenjat janë shumë më të ulta në kalori në krahasim me arrat e tjera. Gjysëm filxhani gështenja ka vetëm 175 kalori, ndërsa për shembull gjysëm filxhani me bajame përmban deri në 414 kalori. Mungesa e yndyrës në gështenja do të thotë se ato nuk ofrojnë të njëjtat përfitime kardiovaskulare si arrat e tjera, të tilla si përmbajtja e lartë e yndyrave të pangopura dhe mono të pangopura të shëndetshme për zemrën. Sidoqoftë, profili ushqyes i gështenjave vlen të përmendet. Në gjysëm filxhani gështenja merrni sasi të përshtatshme mangani, një mineral i rëndësishëm për funksionimin e qelizave dhe shëndetin e kockave, si dhe bakër i cili ndihmon trupin të prodhojë qeliza të kuqe të gjakut. Gështenjat përmbajnë gjithashtu vitamin C, acid folik, kalium dhe 3.6 gram fibra, që është 13% e sasisë rekomanduar ditore. Gështenjat janë të pasura me antioksidant, veçanërisht acidin elagik, i cili gjendet edhe tek manaferat, mjedrat, arrat e të tjerë.